performancën e punës policisë. Dua ta them prej momentit parë se një prej sfidave më të rëndësishme tona mbetet kontrolli i territorit dhe lufta kundër çdo lloj fenomeni kriminal apo informaliteti. Besoj që edhe ju bini dakord që një prej fenomeneve që ka mbartur puna e policisë shtetit në përballje me informalitetin dhe me kriminalitetin lidhet me luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike. 2 në 3 bim narkotike të asgjësuara nga policia e shtetit gjatë vitit 2023 është në Shkodër, pra nga 300.000 lëndë narkotike, 200.000 prej tyre janë asgjësuar në Shkodër. Viti 2024 do të jetë një vit i konsolidimit të këtyre rezultateve për të garantuar Alpet Pastra, të cilat janë destinacion turistik për të mos jenë më destinacioni grupe kriminale për të kultivuar lëndë narkotike dhe përmes kësaj veprimtarie për të furnizuar apo financuar veprimtarinë e tyre kriminale. Sa i përket qytetit Shkodrës, unë e di fare mirë kush është detyra ime dhe policisë shtetit të garantojmë një Shkodër të qetë, me siguri publike të garantuar, të parandalojmë sa më shumë aktivitete kriminale, por dhe krime të rënda kundër personit. Kjo vjen edhe për pasojë të faktit të mos zbulimit në kohë të krimeve të rënda të ndodhura ndër vite. Kemi 247 persona në kërkim në Shkodër. Sot jemi fokusuar të kjo listë për të shkuar një për një tek secili prej tyre, një pjesë vazhdojnë të jenë dhe të fshihen këtu në Shkodër. Detyra e policisë shtetit në koordinim edhe me agjencitë e tjera lispatuese, me prokurinë e jurisdiksionit përgjithshëm Shkodër, me shërbimin informativ shtetëror është t'i gjejmë dhe t'i vendosim ata para drejtësisë. Koha kur në Shkodër të fortit kishin bajraqet e tyre, feudet e tyre, ku nuk mund të hynte dot policia, ka mbaruar. Kam qenë shumë i qartë në porosinë ndaj drejtorisë vendore për t'i dhënë fund sa historie. Pra këtu nuk mund të ketë më as lagje, as zona ku policia nuk mund ndërhyj, apo ku policia nuk mund të ushtrojë dot sundimin e ligjit dhe forcën e vet. Kështu që kjo është një detyrë primare dhe besoj që dua që të garantoj çdo qytetar të Shkodrës, sipërmarrësit e Shkodrës, të cilët kanë vuajtur problematikat, haraçeve, të historive që ju i dini më mirë se unë. Kjo gjë nuk mund të tolerohet më dhe prandaj një prej objektiveve të mia dhe të policisë shtetit është dhënia fund të historisë së të fortëve, të bajraqeve, të feudeve, dhe ndërkohë që po vazhdojmë të konsolidojmë forcën tonë parandaluese të çdo lloj forme kriminaliteti. Lojrat e palishme të fatit mbeten një sfidë tjetër, ndaj të cilës po operojmë. Kemi pasur rezultatet të cilat kanë qenë pjesë e vlerësimit në këtë analizë, dhe po ashtu një problematik tjetër lidhet edhe me rolin që ka drejtoria e kufirit. Dua që liçeni Shkodrës mos përmendet më për aktivitete kriminale të personave të caktuar, të peshkimit palishëm, por liçeni Shkodrës të jetë një destinacion i bukur turistik ku të gjithë ata që vendosin ta zgjedhin Shkodrën, dhe unë e rekomandoj fuqimisht. Kam ardhur në Shkodër edhe para pak ditësh, jam këtu sot përsëri dhe vërteta është që Shkodra tashmë por i lind në një farë mënyre të ofertës vetë turistike, por ne na duhet garantojmë që këto historitë vjetra të këtyre lloj abuzimeve dhe të karshillëkut ndaj ligjit t'i japin fund. Sa ka çeduar deri më tani puna e policisë? Ju folët për 200.000 rrënjë dhe nuk ka patur të asgjësuara, por siç duket nuk është frenuar fenomeni i parandalimit. Dhe së dyti 247 persona tha që janë në listën kërkim. Ka dështuar policia shtetit në përmbushjen e objektivit saj? Është një pjesë e strukturës së inkriminuar që ka penguar punën e drejtuesve, apo krimi është më i fortë se sa policia ka qenë më i fortë deri më sot? Tani ju kishit 17 pyetje brenda 3-8 çështjeve, por ajo që unë dua t'ju them është se çështja e personave në kërkim është një sfidë jo vetëm për policinë shqiptare, por për policinë e të gjitha vendeve edhe në Bashkimin Evropian.
Ajo që unë ju thash është që ne tashmë po punojmë mbi bazën e kësaj liste, kemi rezultate shumë të mira edhe nga drejtoria vendore e policisë Shkodër. Dhe ndërkohë sa i përket kultivimit të lëndëve narkotike, kjo është një çështje që nuk është faqur gjatë vitit 2022, ka qenë një problematik shumë më e përhapur në vitet e kaluara. Ajo që unë po ju them është që gjatë vitit 2023 kemi pasur një rezultat të shkëlqyer, pra forca goditëse e policisë, janë goditur edhe grupe kriminale të cilët janë përfshirë në kultivimin e lëndëve narkotike. Drejtori i përgjithshëm ka qenë shumë i qartë në evidentimin e një pjesë të problematikës që lidhet që ne nuk mjaftohemi vetëm me zbulimin e një parcele. Ajo që për ne përbën sukses është identifikimi i kush është grupi kriminal që shëndron pas asaj parcele. Dhe prandaj duhet jo them që 2024 do tjetë një vit ku ne do t'i ushtrojmë një vëmendje të veçantë pjesës që lidhet me parandalimin. Ka patur një sër ngjarje që janë edhe pa autor. Jemi diku për sa i përket edhe Shkodrës, por ndoshta edhe në tërsi në vendin tonë Vezdyti. Në 2023 kemi pasur 6 ngjarje të rënda kriminale krim kundër personit, janë zbuluar 5, kemi një ngjarje kriminale të pazbuluar. Por ndërkohë që për mua kjo nuk mjafton sepse unë do t'i referohem të gjitha ngjarjet kriminale nga viti 92 e më këndi. Kështu që në këtë aspekt bashkë me drejtorin e përgjithshëm kemi le të themi tashmë një qasje për të shkuar në fund çdo ngjarje kriminale, po komunikojmë me prokuritë, qoftë me prokurinë posaçme, qoftë prokuritë e jurisdikcionit përgjithshëm për të parë statusin e dosjeve përkatëse, sepse besoj që bijem gjithë dakord që një ngjarje e vjetër kriminale e pazbuluar është burimi një ngjarje të re kriminale. Edhe një pyetje të fundit sa i përket vetimit të policisë. Ka patur pretendime që të paktën sa i përket dy zyrtarëve të lartë të ditëve të fundit që janë përjashtuar nga vetimi në polici, nuk janë bërë publike për media në seancat janë mbajtur të mbyllura. Keni një koment për këtë? Unë kam marrë një vendim që seancat të zhvillohen në Ministrinë e Brendshme, ku edhe ju gazetarët jeni të mirëpritur që të ndiqni ato. U mendoj që lajmi më i mirë është që procesi vettingut tashmë po ecën dhe po jep rezultate. Ka zyrtar që konfirmohen, ka dhe zyrtar që nuk konfirmohen. Unë nuk komentoj vendimet e këtij procesi, sepse ato janë një strukturë e pavarur. Nëse unë do të hyja të komentoja vendimet, do të bëja një gabim dhe do të jepja mesazhin e keq. Procesi i vetë pastrimit të policisë shtetit është një proces i rëndësishëm që do të garantojë që të kemi një policisë shteti tek e cila të besojnë gjithë. Faleminderit.